Toj dhash mësu dhe Silvanën vi pranë me. Unë jam drejtusi ju e ndërsa kjo është si përfajsusi më i ri që do të vinë njëtë. Dhe me të shfarë ti dojë zemëna. Gëzuar e gëzime paqen të gjithë. Sosë. Dhe gëzuar të gjithë, juroj barësi, barësi e lumëturi për të gjithë. Qoftë, çdo vit e më lumëtur për ju, për shkollën, dhe për çdo gjë të mjë në jetë. Barësi.